SBA dhe Kolumbia kanë arritur të shmangin një luftë tregtare mes tyre pasi shtëpia e bardhë njoftoi se Kombi Amerikës Jugore kishte rënë dakord të pranonte avion ushtarak me migrantë deportuar kolumbian. Presidenti amerikan Donald Trump kërcënoi Kolumbinë me tarifa dhe sanksione pasi ai vend refuzoi të pranonte të deportuar pjesë e masave të Trump kundër imigracionit të jashtëligjshëm në vendin e tij. Në një deklaratë publikuar në orët e vona të së dielës, shtëpia e bardhë bëri me dije se Kolumbia kishte rënë dakord të pranonte migrantët dhe se Washingtoni nuk do të vendosë sanksione dhe tarifa ndaj atij vendi. Megjithatë, projekturdhrat ekzekutiv ende pa firmën e Trump, por tarifa dhe sanksione ndaj Kolumbisë do të mbaheshin rezervë nëse Bogota dështonte në përmbushjen e marrëveshjes. Këto dokumente ndërkohë përfshin tatimin me 25% të madhrave kolumbian që hyjnë në SBA, që do të rritet në 50% brenda një jave, ndalimin e udhëtimeve drejt SBA si dhe heqjen e vizave amerikane për zyrtarët e qeverisë kolumbiane, si dhe sanksione të tjera financiare. SBA është partneri më i madh tregtar i Kolumbisë fal një marrëveshje të tregtisë së lirë nënshkruar mes dy vendeve në 2006.